njërës po themi pran Lulzim Bashës ose pjesë të partijës demokratike të Lulzim Bashës, keni emra, du t'i denonconi me emra këto përfitues? Pa tjetër që do t'i denoncoj me emra, por nuk kam dërmënd që t'i përmënd sot, ju jeni të gjithë të mirë pritur që ne t'u ashpigojmë emrat edhe kompanit të cilat kanë dhe gjithë përfitusit që kanë marë në shkëmbim të blerjes votës, në shkëmbim të vendimeve politike, kanë marë, disa kanë marë shumë aparash në llogari bankare, disa kanë marë toka, disa kanë marë vila, disa kanë marë biznese, të cilat janë të faktuara, sepse mjafton të gjumosh paran, mjafton të gjumosh derjet e parave, të inceneratorve, të kompania, pas të kompania tjetër për të mbuluar shqitjen ke një tjetër, për të vazhduar në një në kontraktor tjetër, do të shikosh që përfundon tek emri gruas që blen një vilë, përfundon tek emri fëmis që blen një biznes, përfundon tek të tjerë me radhë dhe gjitha bizneset e tjera me radhë. Normal që janë të denoncuara, por ka dhe nga ta të cilët, pavarësisht se mund tjetë një fatur e fryrë për shkak të po themi të asaj, por kanë edhe nga ata të cilët duam apo s'duam ne ke këto vaskat për shembull mund të ketë hedhë beton, por kjo nuk do të thotë që nuk e ka hedhur betonin, e ka hedhë betonin, por problemi është që kjo faturë nga X lek që ka kushtu betonin nuk mund ta bësh 100X lek. Kështu që të gjitha janë thash prova të cilat ne do t'ja dorëzojmë spakut, domethënë un thash kjo është vetëm njëra nga kompanitë e njërës kompani. Kto janë fatura që ne i kemi mbledhur në tabelë. Se po ti mbledhësh të gjitha faturat, bëhen, po themi, vetëm për një kompani bëhen gati 1400 fatura të printuara. Gjë që të cilat ne do t'ja depozitojmë spakut edhe në drive, edhe të printuara.